Përshëndetje. Receta e ditës së sotme do jetë patëllxhan të mbushur me mish të grirë dhe oriz. Për këtë recetë më nevojiten këto përbërës: kam marrë 600 gram patëllxhan, 500 gram qep, 3 kokra domate mesatare, 120 gram oriz që është pak më shumë se një filxhan kafeje, 300 gram mish të grirë. Për erza do përdor piper të zi, majdanos, ginger. Si në çdo recetë, do për vaj ulliri krip. Gjithashtu kemi dhe 3 thelpinj udhre të plota. Fillojmë me përgatitjen. Fillojmë të grim me radhë qepën, domatën dhe të gjitha perimet me radhë. Fillojmë grim qepën. Grim në madhësi mesatare, jo shumë të vogël, po dhe jo të madhe. Pasi e grim qepën të gjithë, i hedhim gati 50 ml vaj dhe do ta vëmë në zjarr. E vëmë qepën në zjarr dhe ne merremi me perimet e tjera ndërkohë që qepa ka urdiset. Shtypim hudrat dhe më pas i grim. Dhe udrat e grira i shtojmë te qepa që ka urdisim. I shtojmë udrat. Prisim domatet dhe i kalojmë në blender. Patëllxhanët do t'i çajmë në mes. Dhe do t'i vendosim në tavë. Po do t'i heqim pjesën e brendshme. Në këtë mënyrë. Pasi patëllxhanët i prem në mes, do t'i heqim pjesën e brendshme, pjesën e tulit. Në këtë mënyrë, me anën e një luge, e ndihmën e lukës. Ja gryjm pjesën e brendshme. Kështu do vazhdojmë radhë me gjithë patëllxhanët. Moment ne merremi presim edhe zëmrat që hoqën patëllxhanëve, mezet. I bëjmë pak të vogla. Kemi gati. Qepa ra nga volumi dhe mori një kaurdisje të lehtë, do shtoj patëllxhanët, njëkohësisht do shtojmë edhe mishin e grirë. E kam lënë ujë të
nxehtë dhe mishi ka ndryshuar ngjyrë. Do ta ka urtisin derisa mishi të marrin atë ngjyrën karakteristike të zierjes. Pasi mishi i grirë ulit me përbërësit e tjerë, këtu kemi orizin. Si që tham 120 g orizë, e kemi larë dhe e vendosim të kaurdisim bashkë me përbërësit e tjerë. Edhe orizi mori një kaurdisje të letë, tani shtojmë gati një gotë me ujë. Ujën e kemi të nxehtë, që orizi të ketë mundësi të zjej paksa. Shtojmë një majluge kryp. Tani do t'i vëmë kapakun të zinë për gati 10 minuta, orizi ta ketë sisur ujin. Pasi orizi e thithi ujin, i shtojmë domaten. Domatet i kemi kësyrë në pure. I shtojmë pak piper të zi. I shtojmë sërish dhe pak kryp. I shtojmë dhe pak ginger. Dhe në fund fare i shtojmë pak majdanos. Pasi e lam të zi me domaten edhe 5 minuta gjella e përgatitur, do t'ja edhim patollxhanve. Dhe pjesën e ngelur do t'a edhim në mes të tavës. E sistemuam gjithë tavën, i edhim sërish edhe një gotë ujë, cilën e hodha në digan, dhe do ta vëmë ta pjekim në furrë. Pasi e poqëm tavën për gati 60 minuta në 200 gradë, tava jonë është gati, e servirim. Simbas dëshirës, si për unë jetë pak kosë, pjesës patollxhanit. Kjo ishte dhe receta jonë për sot. Tavë me patollxhan, me mishë të grirë dhe orizë.